Disa media duket se kanë zbardhur të gjithë kontratën që Luizi ka firmosur me Top Channel. Dhe kjo gjë vërtet nuk pritej sepse në momentin që Luizi po i vinin shumë oferta nga shumë kompani dhe Luizi ishte i vetmi që nuk dinte gjë, Top Channel i bën një kontratë duke i dhënë 100 milionë vit dhe duke i përdorur imazhin. Këto janë disa nga pyetjet që keni ju për kontratën e Luizit. Ja, cilat janë disa nga pyetjet. Çfarë ka firmosur Luizi në dhomën e rrëfimit? Kontrat, ku çdo gjë që lidhet me zërin, figurën, imazhin e tij do të jetë në menaxhim nga Top Channel. Sa ka qenë fati i kontratës? 12 muaj. Sa është çmimi i kontratës? 100k. Pse familja e Luizit nuk e ndjek në Instagram Meridianin? Sepse kanë kuptuar që gënjen për çdo gjë që thotë dhe çdo qëllim që e ka për profitimin e tij personal. Pse Top Channel nuk lejon të postojnë materialet e faqe Luizit dhe gjithë banorët e tjerë mund të postojnë? Pse Top Channel nuk lejon të postohet materialet e faqe e Luizit dhe të gjithë banorët e tjerë mund të postojnë? Sepse për të mbrojtur faqen nga firmat e dhëna, për imazhin e Top Channel është ndryuar emri dhe Top Channel nuk e njeh atë si Instagrami i Luizit. Pse ja morën vetëm Luizit imazhin dhe jo banorëve të tjerë? Pyesni Igli Haxhiraj, avokatin e Top Channel. Ku e ka zëna fillon kjo histori? Pikërisht kur Golden Eagle Energy Drink ofroi 200.000 euro për imazhin e Luizit. Kush ka qenë personi i parë që e ka nisur luftën për të marrë faqen e Luizit? Meridian Ramçaj.